Dashur televizionist të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam sërish në kronikën tonë informative. Biden Harris në prezantimin e parë së bashku në fushat. I emëruar i pritshëm presidencial demokrat Joe Biden dhe kandidatja e tij sa po emëruar për postin në presidencës, senatoria Kamala Harris, bën prezantimin e parë së bashku të mërkurën, dhe saktar i val të dikushëm në zgjedhjet paraprake të demokratëve kërkuan të forcojnë e përsinë e tyre ndaj presidentit Donald Trump dhe të sigurojnë vendin e tyre në historinë amerikane. Biden, një 77 vjeçari bardhi dhe rëndësi e emërimit të gruas së parë në ngjyrë në dyshën presidenciale një partie të madhe, por u përqendrua gjithashtu në veti të tjera që zonja Harris sjell në fushat. Ai vlerësoi lart senator nga Kalifornia, ish prokurorin 55 vjeçare, e cila një vit më parë sfidoi Biden në një nga debatet, ai cilësoi zonjën Harris si gruaja e dur për ta ndihmuar atë të mund presidentin Trump dhe më pas për të drejtuar vendin që përpat një krizë të trefisht të pandemisë, ekonominë dëmtuar dhe atë të racizmit sistematik. Zonja Harris, një bie emigrantësh nga India dhe Jamaica, u ul larg Bidenin duke dëgjuar me maskën e hequr. Duke dalë në skenë pas ti, zonja Harris tha se ishte ndërruar nga përgjigja që u tha dhe e gatshme për të punuar. Ajo gjithashtu tha se është ndërgjeshme për sakrificat, vendosmërinë, rezistencën e të gjitha grave ambicioze para meje që bëjnë të mundur prezencën time këtu sot. Ajo më pas filloi një sulm ndaj presidentit Trump, duke kritikuar ashpër atë për mungesë udhëheqje gjatë pandemisë së koronavirusit. Joe Biden dhe Kamala Harris thanë në Wilmington, në Delaware, se do të punojnë së bashku për të ringjallur shpirtin e kombit dhe për të luftuar për familjet që punojnë për të çuar vendin. Unë kam derën e matë të njoftoj se kam zgjedhur Kamala Harrisin, një luftëtare pa trembur për të pamundurit dhe një nga individet më të dedikuar në shërbimit publik në vend si kandidatën time për nën presidentë, tha zoti Biden përmes Twitterit të martën pas dite. Ajo është vajzë emigrantësh, papa i saj është nga Jamaica dhe ama nga India. Ajo diplomua në Universitetin e Kalifornisë, kolegjin Hastings për drejtësi, dhe filloi punën si avokate distriktit juridik në San Francisco në vitin 2003 dhe prokurore përgjithshme në Kalifornisë në vitin 2010. Harris erdhi në Washington më pak se 4 vjet më parë si një senator demokrat nga Kalifornia. Disa demokrate akuzuan se nuk e kuptonte si duhet çështja në dhunës policore, pyetje që do ngrihet përsëri mes protestave mbarkombëtare kundër brutalitetit policisë ndaj afrikano-amerikanëve dhe njerëzve me ngjyrë. Presidenti Donald Trump e quajti të mërkurën senatorin Kamala Harris të zgjedhur nga kandidati demokrat për president Joe Biden si kandidate për nën presidente. Si lloji kundërshtarët që ndërrohet nga të gjithë, Kamala Harris filloi fuqishëm në zgjedhjet paraprake prezidenciale mes demokratëve që përmendoi dobët, duke u tërhequr në fund nga gara në mbështetje gati zero, shkroi presidenti në Twitter. Pas njoftimit të përzgjedhjes së senatorës Harris të martën, presidenti Trump tha se ishte befasuar që ajo ishte zgjedhur i nën presidentit Biden për postin e nën presidentes, ndërsa e quajti dështim kandidimin e zonjës Harris për postin e presidentit. Unë befasova kryesisht sepse ajo kishte mbështetje shumë të dobët në zgjedhjet paraprake, tha zoti Trump të martën gjatë konferencës së shtypit në shtëpinë e bar. Zoti Trump e akuzoi zonjën Harris se kishte qënë si që shpra i dukshëm shumë e ligë nga i kandidatit të atërshëm në gjykatën e lartë Brett Kavanaugh, ndërsa ajo e pyetja të lidhur me akuzat për sjelljet pajisjme seksuale gjatë seancës së konfirmimit në Senat për vitin 2018. Mendova se ajo ishte më e ulta, më e urryera dhe më e pasjellshme nga kushdo që ishte në Senatin Amerikan, tha ai. Presidenti Trump e akuzoi zonjën Harris se ishte shumë e ligë dhe shumë e pasjellshme. Tërsa zoti Biden gjatë debatit të sjellë paraprake vitin kaluar përpoj ta përshkruante atë si shumë larg nga e majta, duke thënë se ajo ishte personi më liberal në Senatin Amerikan. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo tha të mërkurë në Prag se fuqia ekonomike globale e Kinës e bën këtë vend komunist në disa kuptime një armik më të vështirë për të kundërshtuar se sa Bashkimi Sovjetik i luftës së ftohtë. Zoti Pompeo bëri thirrje vendeve ku do në Evropë që të bashkohen kundër Partisë Komuniste Kineze, për cilën ai tha se përdor fuqinë ekonomike për të ushtruar ndikimin e saj në gjithë botën. Ajo që po ndodh tani nuk është lufta e ftohtë nr. 2, tha Pompeo në fjalim para Senatit Çek. Sfida për të rezistuar kërcënimit të Partisë Komuniste Kineze është në disa kuptime shumë e vështirë. PKK-ja është futur në ekonomitë tona, politikat në shoqërinë tonë në mënyrë që Bashkimi Sovjetik nuk mund ta bënte dot. Referenca për luftën e ftohtë vjen pas komenteve të bëra nga ambasadori i Kinës në Londër muajin e kaluar, i cili paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara kanë vendosur të luftojnë me Pekinin në prag të zgjedhjeve presidenciale amerikane të nëntorit. Marrëdhëniet SBA-Kin janë përkeqësuar me shpejtësi këtë vit për një varg
çështjes përfshirë trajtimin e koronavirusit nga Pekini, çështjen e prodhuesit pajisjeve të telekomit Huawei, pretendimet territoriale të Kinës në terren e Kinës së Jugut, si dhe masat shtrënguese të Pekinit në Hong Kong. Viti 2020 do sjell mjaft uragane, meteorologët po parashikojnë më shumë uragan nga çpritej këtë vit në barë Amerikën e Veriut, ata thonë se do ketë më shumë stuhi përfshirë dhe uragan të mëdhenj nga se u parashikua në fillim të vitit, por ata nuk mendojnë se kjo do të dekaloj rekordin e sezonës të vitit 2005. Uragani Dorian i vitit kaluar solli era dhe reshet shumëta në Shtetet e Bashkuara. Sezoni këtij viti pritet të jetë edhe më i ngarkuar. Në muajt e ardhshëm, parashikuesit e motit presin të shohin dy herë më shumë fronte atmosferike me stuhi se sa në një vit normal. Administrata kombëtare e oqeaneve dhe atmosferës të njëjtën rriti parashikimin e saj të numrit të stuhive dhe uraganeve për këtë sezon. Bazuar në këtë parashikim, ka shumë gjasa për një sezon mbi mesatarën e stuhive të uraganeve. Ky sezon madhi ka potencialin që të jetë jashtëzakonisht aktiv. Për sezonin tërsi, ne parashikojmë 19 deri 25 stuhi tashmë i kemi emëruar, nga cilat në mendojnë se 7 deri në 11 do të shëndrohen në uragane. 3 deri në 6 për tyre mund të shëndrohen në uragane të mëdhenj, tha Jenny Bill i kësaj qendre. Presidenti Amerikan Donald Trump njoftoi për një marrëveshje mes qeverisë federale dhe kompanisë amerikane bioteknologjike Moderna për të prodhuar dhe shpëndar 100 milion dozat një vaksine të mundshme për koronavirusin. Moderna duhet t'i prodhoj dozat e vaksines, ndërsa provat klinike janë në procese sipër. Këto doza vaksine do t'jenë pronë e qeverisë federale. Ne po i blejmë ato, tha presidenti Trump në një konferencë për shtyp të martën. Tre vaksinat të mundshme në Shtetet e Bashkuara janë në fazat finale të provave tek njerëzit. Jemi të gatshëm të prodhojmë 100 milion doza sa po vaksinat miratohet deri në 500 milion në një kohë të shkurtër pas miratimit, tha presidenti Trump. Masat e fundit të administratës presidentit po rrisin gjasat që Shtetet e Bashkuara të kenë të pak të një vaksin të sigur efektive dhe në vitin 2021, tha sekretari shëndetësis Alex Azar, për mes një deklarate e presidentit ka thënë së fundi se është optimist se një vaksin për koronavirusin mund të jetë gati dhe në zgjedhjet presidenciale të nëntore. Divizioni 10 i universiteteve të mëdha të Shteteve të Bashkuara të futbollit amerikan nuk do zhvillohet këtë vjeshtë për shkak të shqetësime në lidhje me përhapjen e koronavirusit, duke bërë divizioni i parë i sportit në nivel kolegji që merr këtë vendim. Masa e paraemëruar të martën vjen 6 ditë pas e divizioni që përfshin programet historike të futbollit amerikan të universiteteve të shtetëror të Ohio-s, të Michiganit, Nebraska-s dhe Universitetit të Pennsylvania-s lëshoi një kalendar të rishikuar vetëm për këtë divizion që shpreson të gjithë do ndihmonte në trajtimin e pengesave të ndërprerjeve të mundshme të sezonit shkaktuar nga Covidi, por vendimi nuk ishte i befasishëm. Ndërsa afrohet fillimi i vitit shkollor, shumë prindër kanë mbetur të marrin një mori vendime shtatësishme. Ato të shkojë fëmija e tyre për të mësuar në distancë apo personalisht. Për disa prindër, shkolla ka marrë një vendim për ta. Në fundjavën e kaluar, pati një protest në Cross Point nga prindër të Michigan dhe tha se mbajtja e shkollave të mbyllur për vitin lëndon fëmijët e tyre, por ka shumë prindër që kanë frikë se cili do të jetë mjedisi i klasës. Një baba tha që vajza e tij po luzon pasi studimet e saj janë plotësisht virtuale sepse ajo ka kontroll se si dhe kur të mësoj. Rachel Kini është një mësuesi me Akademinë e Kartave Virtuale të Michiganit, një shkollë plotësisht në internet, dhe ajo tha se të mësuarit virtual ofron më të mirën nga dy botë, si të qoftë një sfide madhe e se gjithë fëmijët kanë të njëjtën qasje në arsimin dhe pandemia e koronavirusit e ka bërë atë shumë më keq, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijët e vegjël të klasat e para të fillores. Qendra Islame dhe policia e New Yorkut në New York bashkëpunim edhe në kohën e pandemisë. Janë të njohur bashkëpunimet me Qendrën Kulturore Islame Shqiptare në State Island dhe policisë New Yorkut. Edhe gjatë ditës së hënë të 10 gushtit, në këtë qendër u organizua shëndarë ndihme ushqimore për qytetarët. Kjo ngjarje u mbaj nga Federata Kçepja në shtetin New Yorkut. Dr. David Oglivencia, uniformat blu të policisë, ishin mes besimtarëve. I Marta Ir Kuka falenderoi policinë dhe për sot një falënderim të veçantë për shefin e komunitetit Jeffrey Madery. Është vetëm 9 vjeçare, por Enkeleda Bushi nga ana e Elesit, e cila tash një vit është vendosur me familjen e saj në Norvegji, ka arritur që me talentin e saj
punë dhe për kushtimin e madh që kam për aktrimit. Fitoj 2 medalje si përfaqësuese në regjist në kampionatin botëror të artëve interpretuese WCOPA. Ajo në këtë kampionat është konkuruar me 2 shfaqje monologun e Hamletit dhe performimin e pantomimës. Përgatitja që filluan që nga muaj maj të vitit mundësuar asaj të rëmej medaljen argjend për interpretimin e Hamletit dhe bronz për performancën që ka bërë në pantomim. Nën vjeçari, tashmë vijon klasën e 4 në aktrim, ka filluar të merret qysh në moshën 6 vjeçare. Atko, përderisa jetonte në Kosovë, ajo thot që zgjodhi Hamletin sepse është njëra nga veprat më të mira të shkrimtarit Shakespeare dhe unë gjithmonë kam menduar të bëj diçka të madhe. E kam shikuar disa herë dhe më ka pëlqyer për ta interpretuar me kënaqësi. Ajo me entuziazëm tregon se sa i madh ishte gëzimi për dhe familjen e saj që pas 2 javë mjaft të gjata të konfirmoi që ajo tashmë kishte marrë 2 shmime botërore në WCOPA në Hollywood Disney. Dhe lajmi i fundit nga fusha e kulturës. Dua Lipa u dheq një nga emisionet më të mëdha në Amerikë dhe mjaft sukses. Para disa ditësh artistja shqiptare me famë botërore Dua Lipa ka ndryshuar profesionin. Lipa ka prezantuar një nga programet më të shikuara në Amerikë, por jo vetëm Jimmy Kimmel Live. Dua Lipa është një artistet më sukseshme në momentit me famë botërore, për disa kohë është artistja shqiptare shpërngulur në SBA për qenë pranë të dashur të saj Anwar Hadid. Mediat e huaja raportuan ditët e sot nëse Ylli Undia ka marrë një shtëpi pranë Hadid në Beverly Hills. Së fundi, këngëtare ka qenë ftuar në një nga programet më të shikuara në Amerikë, Jimmy Kimmel Live. Këngëtare ka nisur mbrëmjen me një monolog teksa po fliste për disa video dhe disa intervista që mbajti. Ajo ra në sy që ishte talenti i saj në prezantim. Kujtojmë që Dua Lipa ka sjell këtë muaj disa projekte të reja muzikore, ajo është bërë bashkë me disa emra të mëdhenj të skenës së muzikës për të sjell këtë këngë remix që janë pjesë albumit të saj të fundit Future Nostalgia. Përpos Madonës, ylli shqiptar ka bashkëpunuar dhe me Gwen Stefani, Mark Ronson, ndërsa është përfolur për një duet të mundshëm me Miley Cyrus. Dhe pikërisht të Gwen Stefani, ajo intervistoi gjatë në këtë emision. Suksese edhe në këtë tërkim, Dua. Të dashur televizikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund kronikës sonë informative, të takohemi në emisione të tjera. Natë mirë.